Në golit nga ana e Korçarëve. Çojmë një tjetër mundësi e mirë. Orelesi godet dhe 1-0. Shënojnë Korçarët. Ka ardhur goli pikërisht nga Orelesi. Nureddin Orelesi ka realizuar dhe shikoni se çfarë ndodh në Korçë. E meritonte këtë gol në skuadra e Skënderbeut. E meritonte. Një gol i shkëlqyer. Nureddin Orelesi dhe si tham skuadra korçare, kampionë e Shqipërisë dhe futbollit shqiptar sot përjeton një mbrëmje të madhe. Vetëm në përmjet dhe kanë televizion shqiptar goli ishënuar nga Orelesi është një mbrëmje me të vërtet shumë e madhe ka një parë për Josën do tjetë një fest e madhe në qytetin e Korçës.